Në Gazibab të Shkupit banorët shpesh shankojnë për gjendje në rrugve, por edhe për mbeturina që lije në për rrugët e lagjes, banorët thonë si i paguajnë regullisht taksat për pastrimin dhe mbledhjen e mbeturinave, por si higjena komunale nuk ka marrë masa për këtë problem që hasin banorët. Ata thonë se tatimet i paguajnë varësisht madhësive së shtëpive, nga 150 deri 250 denar, por se rrugët nuk pastrohen si pastyre me makinerit adekuate. Pa plaqeme, kako ne plaqeme? Paguajmë, nuk e di kasa, por kryesore është që ne paguajmë. Nuk jemi ankuar, por leti rregullojmë në rrugët dhe mbeturinat. Banorët ankojnë se rrugët e Gazibabës vetëm një ose dy herë në vit pastrohen me makinerit e nevojshme. Një herë, dy herë në vit vetë. Kemi kërku në ma parë, shka me shku ato e shopin vetë, shka me parë. Kur njerëzve, që ka di, në kone e komisit të klimë, s'harë në liseme me frinë kërkush. Nuk vjen me të laqë këtu me frinë kërkush, me paguj, me rëdovna, paguj. Që mësë paguj që qërë në sutë qërë minerë. Disa banorë thonë se faj nuk e ka vetëm higjena komunale. Paguim, po si mledhen, do e mledhen, dhe dhe si mledhen, nuk i pasrej. Pak fajnë edhe vete kemi, jo pak, po ma shumë e kemi vete. Që e që të zdi shka tëmë? Edhe pse ekipi të vëniste një prej dy javësh është përpjekur të marë prononcim nga higjena komunale ose komuna e Qairit, por nuk ka pasur përgjigje. Këto dy institucione i ahedhin përgjisi njëra tjetrës, lidhur ma atë se kush ka kompetenca për zgjedhjen e këtij problemi.